O kojshi, o kojshi o! Hajde more se 10 ora u bo more burri fort. Ej more kojshi, po s'po të bëhet vonë kur. Hajde mu! O prej kësaj pune O s'ka vazarare Po, po! Se i qesi më vavlaj Me të në kanale Prej 10 deri 22 duhet me punu për popull. Hajde bre kojshi, ça ça po më kqyr kështu? Se i qesi më vavlaj Me O valla i në unë ju du shpinë e juve fort. Au, bacalo. Mirë mrama, popullat e dashtun, mirë se erdhët edhe sonte në kanal me mu edhe bacën. Jena ulë këtu kom kryq edhe sonte pej orës 10 me të bacës, 22 me të rejen, me t'ja qenis, take, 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 qështu muhabet e tren. Nuk kam ju kallzu gjithçka sonte. Valla, çka të mbje gojë, që të qaj, kejt kam i qitë jashtë. Baca, bac. O, bac! Po, më. Po, ja kena nis. Qa më ja ki nis? Qa, qa ki? O, Ka i ke que? Po, le marë burri dhe, po na si t'ja si ja kem nis e kem sos. Po, le bre burri fosh dhe vallaj. Ti tham natën e po, po, qysh bre, qysh bre kojshi po vano ashtu, po m'len me qefin gji. O, ku është, o, ku është, o, ku është, o, ku është. Ku ke bre burri dhe? Në unë am qaj në tonë se kam e të kallzu diçka. Qu more le nonën të lashet veta po qysh more burri dheut jeni trullu mas saj fushate s'po ju vjen marre flamuja si e bym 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 e për gjithë sekund thehet për gjithë sekund thehet kufini sa herë ti t'ju teket sa herë t'ju teket more Serbisë more ta the kufinin e të hemran me ka 7 8 e 10 qysh bre prej me kojshi krejt Kosova bre ka ni këtë punë veç ju shka jeni trullu nëpër fushata s'jeni tu ditë gjo Mu ka vjen gjynah prej Hashimit, se po thot, du mi nal, po s'po mundesh bre mi nal, bre burri fort. Po, po na bin fjalët n'ujë, bre. Fjalët n'ujë po bin se gjithë ditën e gatë mani konferenca delni nëpër sheshe nëpër ase tu ju thonë hallkit, a voton për mu, a voton për mu. Popullat, a voton ti për mu, qaja vetllat. Po le bre, is nuk pash zotën. A keni për njonin që ju hisët? Po. Edhe në uniformë ushtarak, Ça po, ça, ça po i çon dur tash? Ça, ka hinte, ça kena me bo, që t'i kallzojmë popullatës. Po një pak ma të mirë, e mi lon këto fushata, mos me na premtu miliona neve, po mi kqyr, mi kqyr ma kufinin aty, mi kqyr qitë politikën ndërkombëtare që ka bëhet, për gjithë ditë tu folë për Kosovë. Haj për leko i shi, por sa i kqyr në i sanë që ki edhe mu isha mu zbut pak se ka kopi jam. Ka pelsas jam. Eh, boll mirë e ka po. Qysh marrë me pelsi të mira? Mirë që i Pi kallzon popullatën. Jo, ti s'bon me pëlsi. Të, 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 të. Hajt pra. Vulin me uniformë paramilitare hyn në Kosovë. Për, përkundër paralajmërive të qeverisë në Prishtinë për ndalim të hyrjes në Kosovë të ministrit sërb Aleksandar Vulin, ky i fundit të enjten paradite është shëtitur në veri të Kosovës me përcjellje të policisë së Kosovës, qeveria e Kosovës i ka refuzuar kërkesën Vulinit dhe nuk i ka dhënë leje për të vizituar Kosovën. Për shkak të, siç thuhet, mosrespektimi i lejes së dhënë dhe shkeljes së autorizimeve që janë përcaktuar nga autoritetet kosovare. A një bre kojshi sa tha? Po, Edhe policia e Kosovës bre kojshi tu e përcjell që ata që i ka marrë vesh me me atë Topolakin që po i thuti me Daçiqin që u marrë vesh që kishim ja u vesh teshat e policisë Kosovës, që ata e kanë përcjell. Edhe a di ça thot ky zotnia Që si vje marre, unë për një minut isha zbe, bile, kur gjo mos me bo, kisha kallzu krejt popullit që jam zbe, pak, o kam vjen një nati. Po gjithë ditën e gatë, ço një gishtë, çoj dy gishta, çoj ata tjerë tre gishta. Ka thonë, unë e veç EULEX-in e veti. Edhe EULEX-i mu, si më ka nalë edhe s'ni bash për kërkon dhe që Prishtinë nuk e njoh hiç as a ka, a ka polica, ushtria, ka kona, s'ka kona. Po qysh po don ma zi, bre, kojshi? Unë nuk e kam unë, unë jam Baca është një qytetar, veç një. Edhe baca nuk lodhet për këto vota këtu mrena bash 5 pare nuk e jap. Ishalla marë zot asnjë s'fitoni. Edhe ishalla marë zot kërshiti nër veti. Po kqyrne more punën e Vulinit ish dalë, Hajredin Kuçi sot e kish qitë komën mi komë. A është, a është more ai ma i madhi i drejtësisë? Po qysh more qet komën mi komë, herë, herë në Suharekë, herë atje, herë atje, e rrejnë shuplak në Suharekë, për të thonë, koka mirë, që koka ardhë Hajredin Kuçi këtu. Hajredin Kuçi ma mirë me dalë me ju thonë, policisë vetë që jau ka vesh teshat me thonë, ej, ku p'i çoni qët njeri, ka? Ka p'i çoni qëta? Jo në Suharekë. Suharekë është e shlirume, cep për më cep. Bo, valla. Krejt, hiç as një rrezik s'e ka kërkaj. Lene bre valla, lene atë Enver Hoxhën e do që ase, të shkojnë në vend vetë, ai Enver Hoxha është i Suharekës. Po? Të shkon more vlla, ai do t'ju thotë popullatës, oj popullata jeme, a më gjini mu po, Që që ta ke mu kryetar, a më gjini që ta po, edhe mos folni mu more me ta. Jo e dini o farë burre, jo? është asë, është, mani more, jo miliona, jo, shkon Rahovec atje thuju, pej nesër do të fillojnë ka 500 euro për një hektar e gjysë aty, për një hektar, po, për bujq me dhonë. Bas, 500 në atë javë, 500 një ditë pa herë. Po, pa bre burrë, për Po, doj me shku në të në Rahovec me nejtë. Po, krejt, valla. Po, po, jo. shku me që ta të... Vallah, hiç që kita... Me që ta të rushët... 1500 ju mbo, se tri herë që po më thuti. Pasha zotin, ku ishi, me gojtë vetë ka thonë, hasha. Po, që shkojmë kapi sendet? Jo, marë kapi sendet, po shkojmë në mas parë, hajtë në dhe në. Ajo, hani. Shkojmë. Hashimi sjell në Prizren Erdoganin dhe Ramën. Fuqi, fuqi. Unë prom më folë për, për Ramën, pak se u idhnova me qëta autostradë. Kjo kishit ka 5 euro. Ka 5 euro, se ka qitë taks. Edhe shpejt o ka do me mshelat kufi krejt, ky me emën zot, ky e thirr, ky që që, ky e thirr. Po shkojmë edhe Ja, a e kanë nua jo? Dimnit veç kur është dita e parë pranverës e festojnë në Tiranë, bëhet mirë fort. Ha. Qatë ditë kemi qu bacën këshi. E, po. Kemi më qu qatë ditë, edhe me, me, me mzatet me këta të majt hiç. E ku me qu? Masi u shku Sali, s'kom gjo me E ku me qu? Veç me më qu dej te ajo shatrovani që del ajo. Ja, për qatë të kërime, e Edhe me najt unë e 5 dakika, edhe me i pa do dajit dhe, që janë do si baca qështu, janë do veç ata janë me shashira. Ata janë me ho, ho, Jo, ma ata janë me shashira, ata janë gjagjet atëhershit të njerë. Edhe flet, flet baca ka herë, se jem konë mërthy unë me ikë me danë Shqipnirë. Ata që rrinë me shtagë po, me kry, ja? Po jo, jem konë mër, mër, mërthy, marë për gjithë ditë. Bre, ke pas me ikë edhe ti për Shqipni? Marë, po marë për Shqipni, se lexojshim do libra, u bëjshim patriota, mësyshim Shqipnin, atje të mytë ke hunë krejt, të shi po shoqër, na nalën neve në kufi, thanë kthenu, ku po shkoni kopila? Hajde, hajde lexo edhe najsa. Kryeministri i Turqisë, Re, po çfarë? Recep Tayyip Erdogan do të bëjë bujë në Kosovë. Po. Qa pas ka nëse Rambujën? Vallai ka jo Rambujën, hiç po me 23 datën, po më doket kismet çuk të Prizrenit edhe të Prishtinës, edhe mi forcu Thaçin, mi forcu fort, se ky ka ky ka Ballkanin shuplak dorë. Që që? Që? Po për ta s'hin në Evropë ky s'lodhet për atë. Erdogani ja, hajt bre edhe li, po njeva unë se tash baca gjithë ditën e gatu i bo të vatër gjithë punë. Njeva që edhe gruja e tij, po s'e dija me shami a pa shami, me ardhë dhe me bo, me bisedu për kulturë, për... Të lexo ma herë se që aty në është i shkru me herë. Vizita e tij më 23 tetor, kur edhe hapet terminali i ri në ANP Adem Jashari, do të ketë edhe agjendë tjetër. Burimet e reporterit net, brenda qeverisë së Kosovës, kanë bërë me dije se Erdogan do të bëjë një vizitë edhe në Prizren, bashkë me vëllanë e tij kryeministrin e Kosovës, Dajan Hashim. Por të dy do të shoqërohen edhe nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Detajet e agjendës në Prizren të tre kryeministrave do të bëhen me dije gjatë këtyre ditëve. Kryeministri turk kësaj radhe do të sjellë edhe bashkëshorten me vete, Emine Erdogan, e cila po ashtu do të ketë një agjendë të veçantë që kryesisht do të fokusohet në vizita të institucioneve të ndryshme shoqërore dhe kulturore. Një agjendë kësisoj e Erdoganit në Prizren, por edhe prezenca e Edi Ramës mund të jetë një plus i fortë për Thaçin. O le bre se din baca Mujës me t'ja garantu edhe një. O e din baca po tut na ka gabon se vallaj nuk që qyre për Erdoganin popullata e Kosovës që tu e respekton e nderon Turkin pej bombardimeve kënej edhe Turkin të kom kallzu edhe inat 500 vjet e ka majt këto sende këto vende Na shumë sende i kem adet edhe pej tyne. Do... Për shembull, i thojmë esaret. Jo, more për fjali, për folun, po, po i kem edhe adetet bukse, të hese, sende valla i kem si ves, se janë për qillë. Po, da e sa shem ke vlla? Po, po vlla dhe, po vllazën janë. A i ki pa si të morëm janë dytë. Që që? Po marrë të morëm, për qerë janë të morëm dytë. Edhe na është bre burrë, dhe ti thotë, loka e bjen njerin, vjen njeri, dalin Prizreni, se me bo me ja marrë Prizrenin, Me bo me ja marrë Prizrenin LDK-ja, dikush tjetër, naj parti tjetër, Hashimi nuk o mo kryetar qeverie, natën e mirë, veç që ka i rri gati, ajo ka kujto nisa, veç që ka i rri në penal, Ramush Ja, e po thot Haradinaj. sot komuna nesër Po, Kosova. ka i rri në penal Ramush Haradinaj për 2 dakika më hunë qatë ka rri. Ramushi. Në qershor kryeministër. Vallaj po. Hajde dhe naj lajm, po është zotër. Hajde se i kem për fushat, i kem masanë. Eh, po. Hajde se për, nuk e lëmë pa fol për fushat, se u knaq. U, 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 u. Shka u bo? Shkaj me dora që ashtu me shtë... Vjedhjet në zgjedhje rrezikojnë MSA-n. Au, au, lexama herë, lexama. Po po më shkon dora se çik ne. Jo, jo, le ajo vjedh votën se pare nuk Cila vjedh, që kjo, që kjo? Jo, cila dush. S'ka me dush, cila vjen ma rrep mi nuk, me shtin votën aty. Ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar në Prishtinë, Ian Cliff, ka thënë se mbarëvajtja e zgjedhjeve lokale të 3 nëntorit është jetike në rrugën e Kosovës drejt integrimit. Zgjedhjet e lira dhe demokratike do të jenë vendimtare për Kosovën. Në rast nëse vërehet se procesi po manipulohet, Kosova do të rrezikojë procesin e marrëveshjes së stabilizim asociimit, ka thënë Cliff. Cliff ka shtuar se Kosova do të jetë edhe më tutje një pikë e rëndësishme e interesit të politikës së jashtme britanike, shkruan Zëri. Këtë këto deklarata ambasadori britanik i dha gjatë panelit diskutues për politikën e jashtme të Britanisë së Madhe ndaj Kosovës të organizuar nga grupi për studime politike e juridike. Bëfsh hajr kojshi krejt fjalët e atij Cliffit anglezit edhe i shkreti s'ka faj që unë për qita thojsha si Vlora s'o ka jep qerë hiç qitaku si hiç jemi të rrezikum deri në pikën e fundit se këta nuk lodhen për vota këta nuk lodhen na lon pa pa marr liberalizim vizav veç me mujt mi vjedh naj sandak në shpinë dhe me nga me ta S'lodhen këta, a marrim na liberalizim viza jo, i kanë vizat diplomatike në xhep, familjarët e tyne kanë, votat po donë mi siguru. Për qita rri këzbet ajo, ajo çika, ajo nuk, nuk Se ka vizën kjo? More ka vizën, po ka e din që qa hiqi, tu të na vjedhin edhe këta, nuk na japin të shi drejtën, nuk na japin liberalizimin e viza. Po për qita ka thënë E mos me vjedha ne japin. Po, nëse këta sho, nuk shohin naj maskarallak, Që naj hajni kështu për ledin, shkum na. Po hypim nëpër autobusa, ballona. Ja ty me ballon kam me çu. A, po thua? Po ta pa shoj vallai. Ani çesh. Ja po edhe jam lodhur, nuk muj me me autobus. Jo, me tamam puna ti me autobus. Stacion në stacion vallai. N'ulëse t'parë aty, jo ku piloti, një, jo s'po bëj, jo, një mas pilotit. Piloti tut na unë po çfarë piloti. Sa më këshir se ty çon më nën. Ka gjysa, ishte ngoj mirë, do dinge lidh na. S'është problem. Kojshi, i kem pedat do punë bukur të mira edhe ishalla i kanë mat në kry këta nuk vjedhin se nuk po kom dert. Asnjë me shku demokratike, me shku zgjedhje demokratike, me shku të paqa, të mira, me ep shembull të mirë, për këto sene kemi nis me i rregullu edhe këto tjerat, këto tendera, këto sene kemi nis me i zavit, Ja, po, i zavit. Po, no. Ka dal, ka dal, vin, po vin marrën të rëzi, se ai tana herët nuk, nuk rrinë në pushtet, tana herët nuk, Qyre, qëto përpjete se ka të poshtën për kojshi, se po më duhet ka herë me mu nalë këto sende popullore. Ne, se te se po preka, po popullota. Ja, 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 hajde ti me s'ki dert. A lexojmë edhe një? Po, kusmet. A, hani. A keme edhe vaktën. Po, se... Ja, ke, edhe qëta pe lexojmë. Protesta kundër ekstradimit të 15 vjeçares nga Kosova. Ku, kojshi, mos ma lexo. Se unë du me jau spjegu popullatës, pika shkurta se e kanë dhonë, krejt lajmet e kanë dhonë, Qyre shteti demokratik, sa do me thonë shteti demokratik, janë qu për mi kthy një familje, Mitrovicë qëtu, mi kthy një familje, se di shka kenë ata, si, si të murrëm kenë që ashtu, po s'ka të herë, pavarësisht, edhe e kanë marrë, ja, ja kanë marrë çikën në stacion të shtry pe shkollë me shku në shpi, ja kanë marrë policia franceze, edhe i kanë bo bashkë krejt familjarët dhe i kanë kthy knej, I madh e i vogël sot në protesta pse me vepru policia. Deri te kryetari i qeverisë Francë ka mrri problemi i kësaj familje. Edhe ja u prun vendimin që ata shumë shpejt mbrenda 12 orë, 24 orë m'u kthy në Francë apet. Se ajo shkelje e drejtave të njerit. E ne këtu na hipin shkelma, po qysh mara ka bohet kështu mara, edhe ata s'janë, ata s'janë shtetas tyne hiç, ata janë shku në luftë, nashta edhe janë, kush e di çka kanë bo këtu, nuk dihet, hala s'i kem testu krejt, janë shku atje, kur i kanë kthy këtu, krejt rinia Francë janë çu n'kom, qaj është shtet demokratik, edhe si i kanë pa këta parlamentarët, parlamenti e qeveria, kryetari i shtetit, e, po. Si i kanë pa këta që është trazu pak kanë thirrë, shka është, ka bëhet, thot, një familje e kanë kthy në Kosovë qështu qështu, mlidhnu shpejt pse është problemi. Edhe tash mu mu dënu dikush që e ka vepru pse e kanë kap ashtu. Që ky është shtet bacalok? Që aty duhet me rrnu? Qyre thonë edhe diçka kojshije tashi nashta shkoj me pak marketing, po thonë jo na kanë shku fëmija jashtë, jo janë tu rrnu larg, jo i kanë fëmijën, jo duhet me rrnu aty ku është shteti mirë. Duhet me bo jetën aty ku duhet me jetu mirë, jo mër nuk duhet me jetu aty ku jetohet keq, aty ku ka rren, aty ku ka hajni, aty ku ka kriminalitet, pe atij vendi ik se o gjaur vend. Shko aty ku jeton mirë, mos e harro vendin tënd, edukoj fëmin, mësoj fëmin, bjeri në Kosovë fëmin, mos i le fort në Kosovë fort me Mu marrë me këto sende, po në mujsh me eduku mirë, kur të vinë këtu me thonë, që kojshia i mirë, që gjyshi i mirë, gjyshja e mirë, që ky e që ai, veç për politikë mos me ju fol edhe për tendera dhe për hajni. Për qëto mos ju folni edhe atje sa hajni mos ju folni. Po shkojmë me pak marketing. Hajde pra kojshi, hajde, e ka se pa thonë ti, mu nuk, nuk e mëzava. Po, vëlla të dashtun, kjo ke pjesa e parë e kanalit, po shkojmë pak marketing e kthehemi sa ora. I knew when I first saw her. I don't know. We just have this like a click. It's just she's my best friend. A po mendoni për dasmën? Hare, hare, at, at, me kudeshës, me li, li. Është koha për të menduar ne për ju. Zo, zo, kedat, kedat, Moshe, Moshe, dhe Israel. Dhe Israel. The ceremony will be beautiful. Sepse ti je princesha dhe ai princi. I think you're probably nervous if you're not sure. Por përralla jote meriton të jetë realizimi më i bukur i jetës suaj. Gati? Erdhi momenti yt. First Channel, kësaj radhe me ëndrrën tuaj televizive. Profesionalizëm deri në maksimum. Zërim profesional televiziv. Xhirime me 8 kamera plus krani. Për çmim? Çka bë çmimin? Çmimin e caktoni vetë ju. Ju veç thirrni. Kush rren i dek nuna. Është koha për një universitet më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe. Është koha, koha, koha e juaj. Lenhart Cosmetics Albi Fresh Hudhër është krijuar posaçërisht për nevojat e flokëve të dëmtuar dhe lëkurës së irrituar të kokës. Shampo për flokë me aroma të ndryshme. Shampo për meshkuj me vitaminë. Parandalojnë rënien e hershme të flokëve. Shampo për fëmijë me proteinë druri. Prodhuar nga Lenhart Cosmetic, Gjermani. Himalaya Stone. Vjen aga si sherbeti Omël si amoreti Shpia dridhet e kallet veni Jo më mirë nuk ka kësi seni Tona të mira ti kom veti Jëm produkti këti shteti Me jarana në autobana Blejsa du se kejti kana Kësaj dhe më pa shashat non Numër një gjithko me kon Ti ma të mirën e shijove Jëm prej kënej prodhim Kosove Ka dhe drejta po të pëlqen Lyp ku du se m'ki çdo vene Do në qmon kur të provone Ma me kur gjo nuk kom ndron hiq. Delta Finance, qendra numër 1 në Zvicër për kredi dhe hipoteka. Jemi të shpejt, korrekt dhe diskret. Kredi për blerje, ndërtim ose rinovim të shtëpisë. Kredi për vetura, kredi për pushime. Tek ne kredia është e sigurt dhe me kushte të volitshme. Për 10.000 frank paguan një kamatë duke filluar nga 630 frank në vit. Delta ju ofron siguri dhe sukses në jetë. Shpejt, korrekt dhe diskret. Delta Finance. Abac. Po të kallzoj drejt, ha bac, falsoj deshta me të kallzu diçka drejt. Unë bre drejt? Po, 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 lo me vallaj, ku të thom unë drejt, ti tut na dyshon se tash është muj renve. Sikur është dita renve. A prellina? Oj, pa jo marrë në prell, marrë, po është muj është që ashtu sa caktu, një herë në dy vjet, caktohet, a në katër vjet, caktohet muj renve. E ku të thom muj renve, është sikur dita renve që Kush mundet me rrejt ma fort është ma... E, shka bëhet bac me i ra që ke muj rren, ha? Po. Edhe në prill, plus. Po, përzihet krejt, përzihen kapuqat. Se lënë këta në prill, sot dita gatë, bre, kojshin prill. Aha. Jo, bre, këtu kur është dita shkurt e ku o terre, ku o... E për terre, në mirë. Se harxhohen atë. Jo, marë, nuk e lonë, o, kojshin, nuk e lonë. Qa do është me më kallzu taj? Jo, dhe drejt deshta me të kallzu që Jam përzi. Je ti drejt, le po çfarë drejt ti, a him pak te zgjedhjet. Po atë thash bre burrë që nuk e më beson ti mua dhe me të kallzu unë drejt se o muj rren është. Po jo bre burrë çfarë çfarë beson me ty be. Njeri dorës vet s'pi beson ditë sot ditë. Vallai ti hin ka dush dash ka zgjedhjet nga dash ka kish. Ja po him, hatër po pollatës po him pa. Hajt më, çka ki, ça ça, ai ke pasur ka janë shku. Kush? Jo më vetëvendosja. Vetëvendosja flet për rishna atje. Ha? A ke ni për rishna? Po. Ha, kum folur këtu. Jo. Vetëvendosja i kërkon LDK-s ballafaqim programesh e jo me komunikata cinike. A, kojshi, po të kallzoj drejt. Po, po. Krejt e ka... O, mos thuj drejt. Veç, po të kallzoj. Ani, po të kallzoj. Që t'i heki drejt. Po të kallzoj. Që prej nate ti sa Mustafë se i kopin bark Isa. Nuk o ka del përpara mu ballafaqu me ta, o ka o ka i bën o ka i bën vëzël bre, nuk o ka i bë hesap hiç bre. O ka ju thot edhe këty nuk ju vjen nati. Që që? Vallai kish ardhë nati Shpend Ahmetit, po të kallzoj drejt. Edhe për çta ajo ka thot. Ah. O ka thot hajde del këtu po i thot del t'i ballafaqojmë programet, cilli i kem më të mira. E jo s'flas me ata, s'flas. Edhe Isa projt po shkon. Me atë mikrofon ka dale, pro, kish nis me lëshu bark më... Po, një marrë se gjëna, o doktor, vallai lësho bark po tani që. Pasha zotin, Duhet këta, këta që janë, duhet me pas bark. Ish hini farë trojeze të rumullak, krejt rini, ju kish mush atë plot rini, e kish marrë mikrofonin dorë, folke projt, diqysh edhe goja i kish shku pak ma që nej, le atë punë, po kur e këshyra pej barki, thash, ej, more Isë, mashallah të koftë, tu ju i dis për gjithë dakik, tu i dis. Edhe një, një, një selam e kam. Unë e di që ki program i se ki, po me, me si, duhet, mos me bo asgjo hallkit. Janë konkurrent tut, me dalë me fol me ta, nuk o marre bre burri dhe, del fol me ta, rri me ta pak, bën jau qefin. Hajt. Edhe tash që jini te vetëvendosja ti se ma përmende vetëvendosjen, Ha. unë Bukur ka herë, se një stok fryn fort atje. Po, Fryma. Jo, po, Bile i kum pas roni herë që kënej të pat rrok për moja. Na, na, se nuk, nuk të ka rrok se ti s'e shku atje kurrë. E, mas, mas, Ka qu bre, ne unë am ka qu të të aty me hongër peshqi. Po, e, po, vaki e konë, po, për, për, për peshqi e di, se nona ka marak, peshqi. Po, e do peshq një farë. Edhe për të kallzoj drejt, shkova e pash në televizor. Po. Si jo shkova, po e pash në televizor, frym, frym, fryke. Po aty është një, një diçka që kanë thonë edhe ples për parën. Po boni frymë, një najtë e i ditë, tri ditë s'nalet, fryma, se qashtu e ka. E, po më duket ish nalë si shko frymë e madhe edhe qashtu shkoi Albini hini në sallë. Në për frymë? O, baca lëk tu i pri do të vetëvendosjes, ma merrke menja që ka fluturojnë janë. Pa për u rrasë salla aty, a, u, aplauzi, vëlloj, o ka i ka dëgjen. Po të kallzoj drejt, ti, qërëm sa dush, e ka boj rreth, pa i s'ka pas hiç, ai sa mu i shkrujke në për, në për murët shpijave, në për asi, vetëvendosje, dakarake, qashtu me i krojshe me asi, u rrasë në parlamente, tash faktore, Tash o ka mundohet me jau marrë qeverinë. Komunat e, E, nesër po qështu qeverinë. shkojnë kadal kadal këto punë. Edhe çdo vend që o ka shkon, o ka ju thot. Aty ju tha, naljani turrin, tha, hejna u këtu. Edhe ec po tutet, marë burri fort. Ju ko mush trimni, ju kanë mush ata sy trimni, naljani, si kishe për atë kryetarin që është aty. Kush o kryetar? Që është marë ai Rugova, është ai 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 kryegati. Ah, ah, ah. Po marë është ai ai që 3-4 vjet është edhe punëtor i madh ai. Po, mirë. Po nën e, e don popullata aty, po ky qysh me merr atë guxim i tha, o tha nuk heken këta vet, tha hejnat, heken hejnat duhet me hek na. Tash o Albin Kurti, veç inshallah, ka përcen për qasaj Do fryme. me na qitë këtë për Kosovës. Po le, po do me na myt tonëve. Hajt burri fort, lexo ma naj naj lajm. Ka në kohë këta tjerët po më intereson. LDK-ja, Mustafa ju premton zejtarëve ndërtimin e një qendre zejtare. Ai, Na si- ka dashur kjo. Si të ma qitsh nërmend, baca e ka pa. Për me. O hi aty... se A kish ky- projektin e mirë. Po që marrë o hi se që aty nga të komune, që aty asaj rrugës përpjetë, aty ka zejtarët. Po? Po, si mu do këtë që pisha. O hi aty janë do të televizioni, janë do kësi që i marojnë festona, do rrëpaqepsa, E di. do shporeta marojnë ma anej, do hyni aty rëndë, ja jap këtë dorë. Në një kafe, po se veç, të nëqosh? kë, kë, kë kopel është kë. Nuk është sigur as Hashimi. Hashimi, si ti zatet ata djem të ri, ata janë në dorën në qafë, thot, ej, shka jemi arë na këtu? Dhe, Për, për vota, për të, ani, me tymi. A, kë heq, veç ju premtoj ke the ke do mi bo një qendër zejtare të mirë, të fort, të bukur, që kush të vjen këtu, edhe ju keni komoditet në punë aty Isa, çto fjalë ti s'pi flas. Edhe ju keni komoditet në punë, aty keni pastërti, keni nivel, edhe popullata kur vjen me hine për ato, është mrekullia, zo, edhe të hujt që vinë me i vizitu, se Turistat. nuk maro ku shporetat lastës, kërka, Pa i boll mi po. kërka veç në Turqi edhe këtu në Kosovë. Shporetat lastës marojnë kun. Nuk marojnë, këta- pa në Francë nuk marojnë, bra kojshi se po Ata duhet i me t'i morin si përmend. antiko, pas E, as me në zbukuru, Angli. sallonin me E, zbukuru. E ato vinë kur t'i shohin këta shporetat e drumve që që si të lastrës, kjeshin ka pak e dalin, po bile objekti me ku i mirë, a din. Dalin si re, që Po, me me shporet, me shporet drumve, të zi. Po de. Hajt bra kojshi se vallai po. Thonë dasi Kosova shporet. E, e po du me thonë që ju premtoj Isa, veç fjalë të mira, fjalë të mira, edhe qatë trojës që thash, me tri e ka pas, me tri sot, kokër. Ju tri të në perspektive, ju tri të keni këta, kem plan programi, qitë ke fotografi, taka, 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 taka. Unë nuk po di, nuk po di ka po donë këta gjenë, ka po donë ky millet me i marrë këto pare që janë ka i premtojnë e me jau dhonë kësaj popullate. Tu me të vetë diçka, a tho bat me t'i bo ton bashk. A de, një, ton, një me t'i bo, qa na kishin maru? Tonë një, a? Qera këtë vend e kishin bo. Pa, të ty be do, po ai kërkon së. A të ka zëj kokon AKA-ja. Nga E, e Leonca. din baca, pak. Ku po- be e din Hajt baca? brat më i baca, e din baca ka. Po në klin. Pa në klinë u konë. Në klinë u konë, ora edhe për deçanë, edhe për të kallzoj drejt, e kish qit komën mi komë. Ramush e merr ke gjumi ka pak. Vallaj po, se i lodhun. Po, qa- Lodhun, qa tani, mara. jani, jani. Vallaj baca ka jau din. Tash ndash, inshallah kam gënë Ramushi e ton, janë lodhun. Vallaj ndaj dorën gojë, hapi gojën, i lodhun, i kputun edhe dul, si dul aty. Pasha Zotin, ky po të kallzoj drejt, synimin e ka, s'o ka lodhë se këto i fiton ky. Këto zgjedhje që ato komuna, që ato komuna që i ka pas Ramushi nuk i lëshon. E po mirë. Pse a di pse si lëshon? Ha. Se ju bo shka ju bo që ashtu tash ardhë dhe ky flet popullor që flet shqip. A, po, ky Ky ju e thot, po. ky ju thot qështu, qështu Ramonile. Edhe qashtu ju del. Edhe Bili ju thot, Po qeshur. Po shka, ky është ka thët, o, Hashim Thaçi, ik pe asaj karrike se ju më ka du më ardhë unë më unë, që ky milku ka. Edhe ik pe aty. Bollo ka mundohet Isa. Tik, tik, tik. Valla, doktor. Jo, s'ka shans. Mas ti hash kë. Se i kalon do punë për gjysë atëherë. Ja, A votojmë bac na që të? që me bo? A votojmë që të? Jo, bre, me, me tre është, me tre datë. Me tre kismet. Para tretit votojmë që të me Jo. tretin ja kallzojmë me njëherë Me popullatës. tre datë na ka dalë kryt kështu e votën ka. E mi këshyrë mirë, a është sa i me s'me ta kap kush për dorë. Ja, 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 ja. Hajde dhe najsan, hajde dhe najsan. E, ky Ferid Agoni. E din? Po, partia drejtësisë. E po aty e fal Bajramin sa të parë. Jo, morë është. Jo, vot për hajr Bajramin. Jo, morë po shoh zotën pa mirë. Jo, ko aty ku. Po, qyr një go bacën. Të veç thot baca diçka se mirë ma përmendë Ferid Agani, tash im kallzon çka ka bërë. Njeri që është namuzli, njeri që është besimtar, njeri që shkon saf të parë. Baca dy dur në për të është Tash a ka elektorat madh a të vogël a qysh e ka hesapin a a shkon me vizitu kon a i thot kujt diçka veç ça t'i thot Ferid Agani prej me i thot atje nuk o ka i hec atje në spital hasha e ka parasysh hasha e ka parasysh se aty është tërthi e madhe aty ku është Ferid Agani mu çu o aty ku është Ferid Agani mu çu krejt ata që janë kon Qabe me i pru s'mo i disin nuk mo i disin se është O vakë, i veni ne. More vendi, nështë edhe vendi, more nështë. Vakë vendi, bëjmë duhet me ta prish, këtë spitalin me ta prish. Mos me pas as shpric për, për injeksion një spital, as mos me pas kurgjo me ko ta ngallë, veç këtu bë vakë. Ku, bile me pas e me ta shit, në është. Po shka... Jo ndë kiosk. Po qysh ma qohet i smuti më shku me... Po jo ndë kiosk, po qysh qohet i smuti më shku me i blej ato. Me qohet ca ora për 5 minuta, po tamam puna. Ka i kojshi ka përcema. Se unë desht po me fol. Po ku ke? Me fer, po ka Hajde herë kallzom po ku ke. Po ples, e ka thonë për ples, për pensionera, më kujdes mirë, kështu kujdes të veçantë për pensionera. Vallai, edhe ju bash kujdesen. Që kjo po tut na kjo ka ka çik të vogël kjo partia e drejtësisë e Feridit. Ka ka çik të vogël dhe nuk mundet se kujdeset për ples. Me po, mund. Ne që ka të vogël, barem që ta ples ja lën ja lën Feridit do çeknej, ç'është do hon punë. Mama e lën se ai nuk është spitali Feridit. Pa ta ples veç derën, Po, më komi do na ç'është punë, ma mirë i keshme. Vallai kojshi ma ki hup udhën në barë krejt. S'pe di gjo veç. Po të kallzoj, unë jam ka të kallzoj për njeri, jam ka të them, o, qyre njeri që s'ka shka bën se është me pak elektorat i shkreti. Po, që me pak, ja, e hena apet, që, a, on qeverike. Po është, po e ka marrë me 2-3% që ashtu asha. Që ashtu, që ta është pensionera, që aty i runë që ta pensionera dhe një mandat. A me ta apet kë Feridi me asha? Ku me te, me të, me të, Marketing popullot e doshtën. Është koha për një universitet më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe. Është koha, koha, koha e juaj. Lenhart Cosmetics Alpi Fresh Hudhër është krijuar posaçërisht për nevojat e flokëve të dëmtuar dhe lëkurës së irrituar të kokës. Shampo për flokë me aroma të ndryshme. Shampo për meshkuj me vitaminë. Parandalojnë rënien e hershme të flokëve. Shampo për fëmijë me proteinë druri. Prodhuar nga Lenhart Cosmetic, Gjermani. Himalaya Sohar. I knew when I first saw her. I don't know. We just have this wicked click. It's just she's my best friend. A po mendoni për dasmën? Hare, hare, at, at, mekudeshës, mekudeshës, li, li. Është koha për të menduar ne për ju. Zo, zo, kedat, kedat, Moshe, Moshe, dhe Israel, dhe Israel. The ceremony will be beautiful. Sepse ti je princesha dhe ai princi. I think you're probably nervous if you're not sure. Por përralla jote meriton të jetë realizimi më i bukur i jetës suaj. Gati? Erdhi momenti yt. First Channel, kësaj radhe me ëndrrën tuaj televizive. Profesionalizëm deri në maksimum. Zërim profesional televiziv. Agjërime me 8 kamera plus krani. Për çmim? Çka bë çmimin? Çmimin e caktoni vetë ju. Ju veç thirrni. Kush rren i dek nuna. Vjen aga si sherbeti Omël si amoreti Shpia dridhet e kallet veni Jo më mirë nuk ka kësi seni Tona të mira ti kom veti Jom produkti këti shteti Me jarana në autobana Blej sa du se kejti kana Kësaj dhe më pa shas qatë non Numër një gjithë me kon Ti ma të mirën e shijove Jom prej kënej prodhim Kosove Ka dhe drejta po të pëlqen Lyp ku du se m'ki çdo vene Do në qmon kur te provone Ma me kur gjo nuk kom ndron hiq Amoreti Oricum Group ekskluzivisht sjell firmat më kualitative europiane. Ofron produkte për ngrohje qendrore si kaldaja me dru naftë dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion, gypa aloplast, kolektor e të tjerë. Produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe Georg Fischer me 30 vite garancion, si dhe Mepa me risinë e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion. Produkte për kanalizim nga firma Geberit dhe Valsir. Ne ju bëjmë ofertën. Jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë me objektin e ri modern tek ish-Zhitoprometi Gjakovë. Partneri juaj për cilësi. A po më kallzon diçka? Na, çe. A nga këshi që mu këlly me këto pa ditë që më ka të thëmë më kallzu, po shka më arborri dhe të na erët me këto budallaqe, me këto sende. Qa ka më refaj që ju desh kjo? E ke marrë atë telefon, e ke se për tjetër kanë desh na me të vetë marrë burri forcë. Ha, bre, për Ma kanë. hupe dhe sjell nën krejt, bre, ma bre se i pata ma tjetër ku. Pu, kojshi, bre. A di për kanë desh na me të vetë, bre, lem bre të veti. Për si djalin Januzaj që ky, Adnan Januzaj që ky Po. futbollisti. Ha. Ka o ky djalë marë kojshi, po ky paj vallahi, kur për janë një emnin baca bash që ka zemra po mbohet. E qa po do me ditë? Po du me ditë ka, qysh, ka ka bohet me ta, mur hovë të madh. Ha, ja ka fut. Edhe ja ish dy i golla. ri, Ja ka fut dy golla, janë tranu krejt. Edhe pe thonë që është shqiptar. Shqiptar marë është, po qysh se Po shqiptar. po, shqiptar, ha, po s'pe di shqiptari ka het. E ka thonë marë Po më e burr, se herë pi thonë shqiptari i Shqipërisë, herë pi thonë shqiptari i Turqisë. E, se pe lypin, e kanë lyp edhe Shqipënia dhe Turqia. Herë shqiptar atje ka, edhe Serbia ka lyp. Që? Po vallai se kanë thonë në shtetësi diçka. Herë shqiptari i Spanjës, herë i Anglisë, herë i Gjermanit, herë i Francuzit, Oj! herë i Rusit, herë i Nalu, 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 bra, kojshi se baca të kallzon, po ky është shqiptari i Kosovës, e Istogit, Katunit Gjurakovc, që vallahi s'ka si veni... Që aty ku fryn? Që aty ku ka fry sot? He. Po nga që aty far katuni, që s'ka katun më të mirë, Gjurakovci, që baca s'di sa herë o konë në atë vend, edhe mu rrit fëmija aty është marifeti i Zotit, dalin të mirë, ndash dalin artista, ndash dalin futbollera, sportista, ndash dalin atlet, do që këtë dush se është vendi është. Edhe mu më ka thonë nona në Gjurakovc kom bo. O, të që mara, që kam hina ndaj edhe po të kallzoj drejt. Kur të përmendën që që ato rënës bjeshkë shka janë që atje që i dalin këta shpërthejnë, bra, burë si kanë, kanë zemrat ka që kaq. Ajo shku, po, po ta fut, i ri, 79 vjeç, sot me ta lyp krejt bota. Ka gjo ma mirë se për, për ne shqiptarët, bre. Ka gjo ma mirë, një Majlinda Kelmend, një Adnan Januzaj, një Shaqiri, Shaqiri, Baci. një Gjaka, a ke ba ma ai Gjaka, çfarë Edhe ty golle duhet me ke shtime bo? ata. Qysh? Edhe ty duhet me shtime. Krejt baca i këqyr këta sikur pllumat, baca knaqet ku ti sheh sikur me i pa fëmijën e mi. Po të kallzon drejt, baca edhe me qeta mundem na, me qeta marr i kallzojmë botës çka jemi na, e na s'kem pas bre mundësi mi ko të kupum keq bre baca lok. Po na, na nuk na kanë lënë frymë me marr bre. Po a kujton ti që s'janë kon talenta edhe përpara, po janë shu, pa dit kush ka keas te keas. Talent. Po mshel. Ti ti çka ka mo? Talent, po, çka bën ti luj futboll? Tinkum. Jo mërë ting, po e ka largu krejt solo për atë punë, në koftë konë i mirë, në koftë konë ma i kreje, i shtypun asi. Qyre bre në vendin ma demokratik në borë, në botë, lunë në Angli, në Manchester, në ekipin ma të madhe të botës, baca, Baca edhe që është qështu, kollomoq, i përcjell të sende. E kur ta lëshoj unë televizorin e shoh Zvicrën tu lujt, m'doket që ka lu reprezentacioni i Kosovës. Shqipnia, grupi A dhe grupi B. Po grupi A dhe B. A t'ju thom natën e po, mirë, jo, po, të jena kënaqë. Allah ju kënaqë. Po Adnan, natën e mirë edhe ty, edhe juve popullatë e dashun e gjumë t'omël, jo më. Dhe nëse o first minuti mas neve, në ora 12 e keni first minutin, kur do me thirr thirr temat ndryshme për çdo natë, unë e baca për këtë javë ja vojmë natën e mirë, shihmi tek t'honat. Natën e mirë bofshi. O kojshi, o kojshi jo. Hajde more se në ora u bu more burri fort. Ej more kojshi, po s'po të bëhet vonë kur. Hajde mu! O prej kësaj pune O s'ka vazarare Po, po! Se i qesi më vëlloj Me të në ka e nare Prej 10 deri 22 duhet me punu për popull. Hajde bre kojshi, ça ça po më kqyr kështu? Se i qesi më vëlloj Me O vallahi le po unë ju du shpinë e juve fort. Au, bacalo.